Dhe që kam pa, kjo është marë si kur unë po bëjlojnë e Fatmirit, po bëjmë ushtare e Fatmirit, nuk e ditë është se qëllimi Fatmirit ka qenë që muat më largoj që unë bëjlojnë time, apo të letëson të më mirë lojnë e vetë. Shpesheri vinin mesajët, Fatmir shiko vetën të ande, bëjlojnë të ande. Me gjithate, shkoj si shkoj loja, unë e kam deklaru me mirë aherë, Fatmir është djalë shumë i mirë, i përgatitur. E dua fort. Ato dy tre gjojnë atë vogle që unë nuk ja pa ta thënë ja thash sënte. A gjithë, me qenë ta, ta thënë një misha? Po. E të ajo dhe më thënë në mëzori, atë mlefin që kishtë dhe pat... E është të vërtejt që i kam thënë që është plak e keshe, po... Unë sonë do të thëmë vërtejt, në më thënë, Lola, ti për mua nuk e një plak e keshe, ti e një plak shumë e mirë. Nuk e di, ka qep nga të smojë ardis, unë prapi thëmë dufar. Edhe plakat kanë huqë nga i herë. O, Fatmir. Ha? Edhe plakat kanë huqë, do t'i rrosh plakat. Sa kanë huqë? Huqë, huqë, jo huqë. Ha, oke. Okay. Huqë! Ta është të sa kanë, pëjtë të zëtë toshë edhe dhe mërë. Kushë rri i qetë. Oke. Okay. Emiliano, plaka është këtu, rrushit ti e atje. Shpje, vazhdo programin ti. Sot e malë. Kene. O. Po, jo, tregona diçka. Ja tani do të dëgjoni ato që doni. Fatmir lojtari i dopt. Ma i keqe. I dopt, i marum, i rrejnë menen, ato Games My Life i si puna a kikës, jo po ti e sha, hist, lu, gute, e sha, u, ja, këto të shpis, hajnë presionin e vetë, u duket me i forë që tremen, apo do ti, si djallë, o djallë i mira, artist, humorist, po si lojtaro, lojtari dop. Ja, me nëjë që ka shku në finale qyllë, falonë, se s'ka pas për me shku fare. Bravo, ja Kenny! Ja ki gangster, ja! Ja ki gangster! Pritje, kush kërceu për ty tash, ja, mon? Pa dhe ti ke shku qëllë, kështë që dhe ti jemi qylla! Dhe ti jemi qylla! Dhe ti jemi qylla! Dhe ti jemi edhe ti qylla dhe ky qylla! A përshaj, një me njëje! Një me njëje, mëse krasove të në ma shumë, së sje! Një me njëje! E, o, Albios! Ha. A është muaj i ke funi rrugës që bëto hamburgrat e mirë këtu, në fund? A, dhe ta japë që të jashtë, haj, pres. A, mirë, lak. Mirë pafshim. Qylo, një me një e, kështë që edhe ti e qëllë. Mirë pafshim. Qylo, kështë që më se krasës, edhe ti e qëllë. Unë kam këtë mikrofonin shumë e riptik atë dorës. A, ha, dhe ta japë akullorën, ej. Është interesant që shkeni edhe Albiosi, gjithqysh gjenë mundësin me u përlo me një një tjetërin, tërheqen si magnet. Për mua zirë më rëdisa. Po e kena kuptu, Fatmir, kretë për ty po bohen. Kretë për ty. Kene, pa. Mos mesin bërgja, kiti shka tjetër. Tha, edhe kokra maskilistit. Ok, do më thonë është lojtari dopt, i marum... Maskilist, no, në disha të me. Maskilist ka maru dy njaja. Ishte kanë, ma, se i vjerë rola Kenit, po. O, Ardisa, me falë, kur do jepe klipi i Kenit? Në fund, qërshia është në fund, apo jo, në përësia është e fundit. Klevis! Po? Si e ke po ati lojën e Fatmiret? E di që ki me thonë shumë për Fatmiren. Intriga gjithandej. Intriga gjithandej. Në cilat raste për shambull? Tani, Fatmiri më ka thënë mua, jash do të kemë shok, tha. Këtu brënda lojës nuk... Me të me kështë i bje që... Unë sa kam kërkuar në njëre, kuptom, po kam marru deri këtu, kam marru në forcat e mija. Okej. Në cilin moment u ka dukë si intrig? Ha? Në cilin moment u ka dukë si intrig? Jo, që ka bërë intriga këtu s'bet lafa, po... Po qka, po t'pës, cilat kanë qenë intrigat? Qka t'ka pëngu? Ja që rikë shu këta ronxho bomba që i rinë afa, këshu që i binë që e finë përshë. Të ronxho bomba mu se kam kuptua si jeqa dhe të të. E ka shpjegu njëherë, e ka shpjegu. E ka shpjeguar njëherë, po. Mu kam tre muaj këtu 100 ditë, po vete për të ca ditë. Po jemi të trash, mo këllë. Ja kam të një mjërë, po të ta një gjithë. Ashtë i fjallë që ja fut këtë kë. Ja fut këtë. Këtë, okej. E këshu me radhë, ka dhe ato të mirat. Qka ka të mira, për shambull? Këto galatat o gjërat. Galatat. Po.